Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Pak ditë më parë u bë me dije se banorja e parë shtëpisë së Big Brother VIP do të jetë Kiara Tito. Pas shumë lajmesh që qarkulluan në rrjet, nuk erdhi asnjë reagim nga ana e moderatores për t'i pohuar apo edhe për t'i mohuar këto lajme. Tani më po njëti burim bën me dije se banorja tjetër që do të bëhet pjesë e këtij formati do të jetë Jori Deli. Ajo është një mikë e ngushtë e Beniadës dhe të dyja e kanë zhvilluar karrierën e tyre në Itali dhe mbas e ka qenë Beniada një shtys që Jori të bëhet pjesë e këtij reality show. Kujtojmë se modelja ishte ftuar mbrëmjen e djeshme në Top Arena ku mendohet se bëri promovimin e parë në Top Channel para pjesëmarrjes së saj në Big Brother VIP dhe në momentin që u pyet nga Manushi sa do dëshironte të ishte pjesë e këtij formati dhe nëse po, cili do të ishte personazhi publik shqiptar që ajo do dëshironte të kishte brenda shtëpisë, ajo shpreh se do dëshironte që bashkë me të ishte Butrin Timeri.